Ky është festivali i tretë i këngëve korale, pra edicioni i tretë i këtij festivali starton pikërisht në datën 14 nëntor, që është dita e qlirimit të qytetit të Durrësit. Do të vijë me datën 15-16 dhe do të kryerëzohet me datën 17, do të jetë dhe finalja e këtij festivali me këngët më të mira të përzgjedhura nga një juri specialistësh. Do të falenderojmë të gjithë shkollat pjesëmarrëse në këtë edicion, janë 19 shkolla që marrin pjesë, shkolla publike dhe jo publike, të cilat interpretojnë këngë të ndryshme patriotike me pjesëmarrës 30 nxënës për çdo kor. Urojm suksese dhe fituese për natën finale. Qendra kulturore e fëmijëve të Durrës në kuadër të festave të nëntorit, si dhe në prag të vitit të ri, starton me aktivitetin e radhës së saj, i cili është konkurimi ndërmjet shkollave nëntëvjeçare për këngët korale kushtuar çlirimit të Adeut. Ky aktivitet ka si motiv 70 vjetorin e themelimit të Qendrës Kulturore të Fëmijëve të Durrës, e cila startoi me aktivitetin e radhës në muajin tetor dhe do vazhdoj gjatë gjithë kohës për këtë vit mësimor me këtë motiv. Gjithashtu jemi në prag të përgatitjes së festivalit të radhës të këngës për fëmijë, i cili do të zhvillohet në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu në datat 1 dhe 2 dhjetor.